Për ta kuptuar, zoti Shehu, ju do vijoni me aksionin opozitar? Protestat jo vetëm do zhvillohen, do vazhdojnë, por ne kemi bindur që do thellohen, përderisa ka shkelje kaq të rënda. Çfarë nuk kuptoni me thellim? Për ta kuptuar gjithë qytetarët ju, çfarë nuk kuptoni me thellim? E para, lufta parlamentare do vazhdoj. Lufta duke qenë në parlament, duke protestuar në parlament dhe duke kërkuar që parlamenti të korrigjoj gabimin e tij. Në artikull patjetër unë jam i bindur që shpejt do të dilë dhe jashtë parlamentit. Sepse jo çdo gjë mund të zhvillohet vetëm në parlament. Ai që fundon në parlament tashmë gradualisht fillon të ketë nevojë për mbështetje të jashtë parlamentit. Dhe kjo janë veprimet që bëhen. Pastaj, se kush do jenë anë taktike të veprime, ajo është një gjë që do të gjykohet, do shikohet hapasapi. Por t'jeni të bindur që të gjitha veprimet do të jenë brenda kuadrit demokratik. Do të jenë veprime që lidhen që janë me demokracinë sepse kërkojnë të forcohet demokracia. Dhe nuk mund të kërkosh të forcohet demokracia me veprime antidemokratike. Pra dhe demokratike që kërkojnë të forcohet demokracia në parlament, më tej se ku shkelet e drejta e deputetit. Imagjinosh mund shkelet e drejta e qytetarit të thjesht. Pra, janë gjëra që ku shkelet e drejta e grupit parlamentar të opozitës, imagjinosh mund ndodhi pasaj me pjesët jashtë parlamentit shqiptar. Pra, kemi të bëjmë një përpjekje të tillë. Nëse majoranca që sot deklaron që pranon paktën këto elemente thelësorë, njohjen e komisioneve hetimore që ka kërkuar opozita, rivendosin e përfaqësuesve të opozitës, sipas kërkesave të opozitës në drejtim të komisionit të reformës zgjedhore, unë ju them që më njëherë parlamenti do të kthehet normalitetit dhe ne do të impenjohemi me gjitha forcat tona për të luftuar brenda normalitetit në parlamentin shqiptar për forcimin e demokracisë. Zotë Shehu, nuk kam parë në ato protesta, më korrigjoni, aleatët tuaj. Kur them aleatët, nuk kuptoj Partinë e Lirisë, nuk kuptoj zotin Dashamir Shej, nuk kuptoj zotin Agron Duka, zotin Fatmir Mediu, zotin Vangel Dule, cilët nuk kanë qenë në kur keni zaptuar ju foltorën, gjithë skenat, çfarë ndodh, nuk kanë qenë. Jo. Shiko, unë i kam parë në sallë, kanë qenë me ne. Në sallë, okej, mund kanë qenë, por nuk kanë qenë, nuk janë bashkuar në atë. Atje ka qenë. Po, tash shiko, e para një njëri ka qëndrimet e tij dhe ka edhe. Jo, ju fyta, a është e koordinuar opozita për këtë aksion? Po, padyshim edhe në mbledhjet që kemi bënë, ne kemi bërë të bashku me aleatët tanë. Me Vangjelin, me Fatmirin, me Agronin, i kemi bërë mbledhjet. Edhe mbledhjet që kemi që humbritim, i kemi bërë me ta, ata atje kanë qenë prezente, kanë qenë, nuk kanë qenë. Ka një problem linja me zotin Tretan Shehu, besoj do kemi mundësi të rilidhemi sërisht. Jemi duke folur për aksionin opozitar, për faktin a janë apo jo të bashkuar dhe të koordinuar të gjithë aktorët dhe faktorët e opozitës, si pjesa e grupit të rethemelimit, si deputetët e tjerë të Partisë Demokratike, po ashtu me rëndësi aleatët e Partisë Demokratike dhe grupimit të madh të deputetëve, siç janë Partia e Lirisë, por edhe parti tjera të drejtuara nga zoti Dashamir Shej, nga Vangjel Dule, nga Agron Duka dhe nga Fatmir Mediu. Anudi, e kam zotin Rezansho, zoti Shehu, jemi sërish, po. Po, e di pse ndodhi kjo punë, se ikën dritat. A, okej. Okej, ikën dritat live. Po, okej. Ja gjëra që ndodhin. Ne kur jemi në live themi janë gjëra që ndodhin transmetim drejt për drejt, kështu që duhet themi edhe ne këtë gjë. Por dhe shehu, rikthehemi tek aleatët tuaj, pra ju po thoni që ata janë në mbledhjet që ju zhvillohoni, por nuk janë aktiv në këto aksione. Si aktiv, unë ka parë që aktiv janë, se sapse si, çdo njeri aktivitetin e ti e gjykon dhe ka, dikush është më agresiv në kuptimin e mirë të fjalës, dikush më pak agresiv. Ky është diversiteti dhe midis karakterit njerëzve, tërsi, unë e shoh që të gjithë janë aktiv dhe të gjithë janë pjesë e këtij të kësaj lëvizje, ne të gjithë bashkë vendosim, bashkë debatojmë dhe bashkë marrim pjesë. Pasaj gjithë e kushme këndë një lëvizje ka dhe rolin e ti, mirari, si pas shumë elementve. Patjetër. Por, duke ndalur tek, ajo që farë ju thasë më tej që të jenë gjitha mjetët demokratike, kam pyetur shumë deputet Partisë Demokratike, grupit tuaj, grupit madhë deputetve. A do shkonin në grevuria? Shiko... Nuk ka asë të keqë, thjesht, unë mendoj që ajo është, le themë, është gjëja fundit. Shiko... Jo, nuk është e fundit, s'ka si tjetë e fundit. Është një metodë demokratike. Është një metodë demokratike që përdoret shumë në protestat dhe e bënde, në shumë vënde, edhe në Shqipëri, veçanërisht në vënde ku ka regjime, në vënde ku ka mungesë të thellë të demokracisë, si shka në Shqipëri,
është një mjet demokratik, edhe ajo është e diskutueshme. Jo vetëm ajo, po edhe elementë të tjerë të luftës politike demokratike që janë në diskutim, janë tavolin. Hapas hapi do vendoset. Nëse majoranca nuk do të vendosë të rikthehet në të pakun element kolonat kryesore të niveleve demokracisë në kuvend, padyshim të gjitha opsionet pasaj janë në tavolinë, të gjitha opsionet janë të diskutueshme dhe janë të gatshme për të vendosur sipas taktikave që ndiqen. Por duke u ndalur tek ai aksion koordinimi që keni me gjithë aleatët, ajo çfarë do ndodhi në parlament, tashmë që është buxheti në diskutim dhe ju e dini shumë mirë si deputet nga legislatura e parë post komunizëm, e dini shumë mirë rëndësinë e buxhetit. Çfarë do bëj opozita në këto seanca, në këto komisione që do jenë për buxhetin? Së pari që do varet çfarë do bëj majoranca. Sa majoranca do pranojë që të fillohet, që të mund të fillohet një diskutim pothuajse normal në parlament dhe në komisione. Thashë që varet nga ajo se sa do të pranohet të rivendosen disa kolona të drejtave të deputetëve, drejtave të opozitës në parlamentin shqiptar. Së dyti, padyshim ne si opozitë do shprehim opsionet tona edhe për buxhetin, në të qartë, shumë të qartë. Do të shprehim, ka shumë mënyra për të shprehur. Ja, dhe media ku jemi sot së bashku është një ambient ku mund të shprehen këto gjëra. Po, atëherë por vendi është në parlament, të dim, tu bijem dakord. Vendi është në parlament, vendi është parlament kur ekziston parlamenti, kur ka parlamentarizëm, kur parlamentarizmi nuk ekziston. Are padyshim vendi kalohet diku tjetër. Nëse në moment në parlament shkatërrohet debati, diskutimi, dialogu, opozita hiqen të drejtat, më themelore të saj, are padyshim që është e vështirë dhe të pranosh një vend i diskutimit në parlamenti. Kjo është çështja. Pra, varet se si janë në hapësirat për opozitën në parlament. Nëse do mbyllen, padyshim që është e kohë të bësh debate në parlament, ka edhe mënyra tjera për të komunikuar pastaj me opinionin publik, sepse pastaj në plan të parë nuk del komunikimi për çështjet konkrete me ata që i sjellin, po del komunikimi me opinionin publik. Dhe për komunikuar me opinionin publik ka shumë metoda, nuk është vetëm tribuna e parlamentit, të jemi të sinqertë të gjë.